Ministria e Shëndetësisë ka publikuar bilancin e tragjedisë në vendin tonë si shkak i tërmeteve, duke raportuar se kanë marrë trajtim në spitale 750 lënduar, nga të cilët 660 vetëm në spitalin e traumës së Durrësit. Sipas ministrisë, aktualisht janë shtruar 65 lënduar, gjendje të cilëve paraqitet stabilizuar, ndërsa gjendja e 3 personave është më rënduar. Përposh qytetarëve që po marrin trajtim në spitale, janë 572 vizita mjekësore të kryer nga banorët e prekur nga tërmeti, që po marrin trajtim në qendrën shëndetësore 24 orë të hapura pranë zonave të prekura, ndërsa 145 persona kanë marrë shërbimin mjekësor pranë kambeve emergjencës në Tiranë dhe Durrës. Me ekipet e ngritur në terren, është siguruar pajisje me medikamente për të sëmuet kronik. Të gjitha spitalet dhe qendrat shëndetësore pranë zonave të prekur nga tërmeti janë në gatishmëri të përforcuar, njofton Ministria e Shëndetësisë. Mësohet se 22 persona humbën jetën në Thuman nga tërmeti 26 nëntorit. Këtë datë në orët e paraditës në këtë zonë përfundoi zyrtarisht operacioni kërkim shpëtimit, ndërkohë Ministria e Mbrojtjes thotë se në Durrës po vazhdojnë kërkimin në 3 hotspot në operacionin ekipet shqiptare, kosovare, greke, italiane, turke, rumune, franceze, izraelite dhe serbe. Deri tani në total kanë humbur jetën 40 persona dhe mbi 750 të tjerë kanë mbetur të lënduar.